Ka ngaluar 25 vjet nga vdekja e shkrimtarit Petro Marko. Gazetari Admirina Peçi ka zbuluar rastin e një historie shumë të dhimbshme për fatin e një shkrimtari dhe të një vepre letrare. Bëhet fjalë për një urdhër të Ramiz Alies për të hequr nga qarkullimi dhe për ta kthyer në karton veprën e Petro Markos, një emër në katë rrugë. Ka dhe disa shkresa shoqëruese rreth kësaj ngjarje, por më vendimtari është ky dokument i vitit 1967, ku nga vetë Ramiz Alia jepet urdhër për të hequr të drejtën e profesionit shkrimtarit Petro Marko dhe të dërgohet mësues në Elbasan. Jo çfarë shkruhet në vendimet e censurës. Mbasi lexuam dhe diskutuam romanin, arritëm në konkluzionin se ai nuk duhet të qarkullojë për këtë arsye kryesore. 1. Regjimi i Zogut nuk pasqyrohet me forcën e duhur në aspektin etik klasor. Mbetej shkruhet: "Romani përshkohet nga shturja e degenerimit në moral, nga skena dhe përshkrimi erotike dhe banalitete që do të ndikonin negativisht te lexuesi ynë. Duket se në veprën e Petro Markos është vënë hapur në dyshim morali Enver Hoxhës. Të dhe tregon qartë pika tjetër e vendimit ku thuhet se figura e shokut Enver nuk paraqitet drejt, sakt dhe e gjerë. Biles ka episode të tilla ku veprimtaria e tij reduktohet me dhënien e 20 Napoleonave për të shkëputur një vajzë, Qazimin, nga i fejuari i saj, të cilin ajo nuk e donte. Dhe kjo ndodh në një kohë kur dihet se shoku Enver përballonte probleme shumë të rëndësishme që kishin të bënin me fatet e Adeut dhe të revolucionit. Të gjitha këto akte të censurës duken absurde sot, por pikërisht to kanë bërë që një prej shkrimtarëve më talentuar shqiptar të vuajë internimet, burgun, persekutimet dhe tragjeditë familjare që pasuan gjatë diktaturës komuniste."